datën 21 qershor, njësitë operative të ushtrisë qirimtare të Kosovës, të komanduar nga komandanti Tahir Zemaj, japin betimin para flamurit. Unë! Ushtar i popullit tim! Betohem! Në emër të Azotit dhe Kushtetutës! Për para Zotit dhe flamurit kombëtar! Se do të jem besnik! Dhe i pa kushtuar në luftën për shërimin e Kosovës! Kundër pushtuesit dhe trastarëve të vendit! Deri në pikën e fundit të gjakut tim. Do të jem ushtari bindur dhe i disiplinuar. Dhe do të zbatoj me përgjësi urdhrat. Dhe detyrat e komandave hetërore. Që lidhen me luftën shërimtare. Ushtrinë dhe sekretin ushtarak. Zotri ushtar, zotri e pror. Ja uroj vendin e betimit para shtabit suprem të forcave të armatosura të Republikës Kosovës. Ju sot dhat betimin para nesh, para flamurit kombëtar, para flamurit të brigadës. Ju uroj suksese në pun, suksese në betoja. Tavë ajë moment, ajë ditë, tavë kushtrimi kur ju të bashku me brigada tjera të ushtrisë lirimtare të Kosovës, ministrit e mbrojtjes teritoriale dhe ministrisë punëve të mrenshme të shliranin çdo plan të Kosovës sonë.